nga jeta ime politike, përfshirë edhe liderin aktual, liderin për cilin edhe e kom pasë, dhe më thonë, frimzimin kryesor që jam bashku pra me Nisman. Cilat janë dalimet, une nuk e konsideroj që ka dalime të skajshme, sepse është një brëm politik. Pra, une kom pasë që është një loj dhome tjetër e ishë subjekti politik të PDK, sepse njerëzit janë po ata që kanë qenë themelus, pra, ka pasë pak naqësit, kuptohet, gjatë zhvillimit të politikave, ditore, edhe në ndërkohë ndryshojnë edhe bindjet e njerëzve, po mendoj që edhe ndryshojnë rrethonat e jashtme politike. Në këtë drejtim, ndryshojnë edhe mbrenda se si administrohen çështjet e ndryshme në agjenda politike të partive. Mm-hmm. Mirë po, nuk është që ka një koncept ndryshe nga PDK-ja edhe Nisma se qysh e shohin të ardhmen e vendit edhe qysh e shohin një zhvillim më të hafshëm. Ose, spaku e kam pa guximin e njëjtë, do të thonë një guxim që është përfaqë një interes të madh për me marrë iniciativa që shkojnë në interes të popullit. Pra jo fjalë, thjesht Fatmir Limen e ka përcaktuar që ky kriter në jetën e tij politike, sepse premtimet që i ka bë, ka pas guxim me realizu. Por edhe guximi me marr pjesë me dhe me vendos një koalicion të hershëm që për mua shumë i shëndosh, sepse besoj që koalicionet e vënshme para zgjedhore nuk është që t'jepen shumë hapësirë me kriju spaku një program të përbashkët komunën mu përmbledh interesat të cilat kanë qenë të munguara, kuptohet në favor të qytetarëve, pra projekte të cilat i kemi pa vetëm në letër edhe fatkeqësisht gjithë këto vite kanë qenë, nuk e di, ku ka meta i buxhet, po presim tash të shohim ku ka meta i buxhet, sepse u pa që nuk ka qenë justifikimi që poruhemi nga një shpërdorim i paras publike, dhe në anën tjetër e dim që ka një suficit shumë të madhë buxhetor, pjesën tjetër mungojnë projektet kapitali, kanë mbetur në gjysmë, edhe pse s'kam qenë pjesë politike së aktive, mm-hmm. normalisht kam jetu me politiken, normal. Sepse është pjesë a jetës temë, dhe kjo më ka shqetësu, pra, ankesat se s'kena mundësi me bo këta, ndërsa anën tjetër tash e shumë që është fundi mandatit edhe, sinqerisht, mungesa e zhvillimit ekonomik, dhe më thonë, e shpërfaqe dhe ankesin se qytetarët nuk janë zhvillu. Anën tjetër, komunat po ashtu ankesat që ka pas një shpërfaqe të diferente në raport me komunat e vogla të cilat i kanë taku për shtetit aktual dhe komunat që i takojnë subjekteve opozitare ku dije që buxheti ka qenë totalisht i shpërfotshëm, do të thonë, në raport me numrin e qytetarëve. E di edhe pri komunës tam ka vi, sepse kom qenë një lobuse e madhe në vazhdimsi, pra ma shumë jom konsideru si deputete e vështërëse sa e Kosovës, sepse jo marrë me projekte që e kanë dërlidhë komunitetin tam. Këtu tani lidhëm edhe të procesi reforma dhe zgjedhore, që mendoj që o dashë me pas një qasje tjetër krejt. Po ato, është një prej çështjeve që do të trajtojmë, për nëse po thuni ADN-ja zgjedhore e PDK-së dhe Nismës është e njëjta, pytja është qysh me mbri me dalu votusin tuaj nga votuesi i PDK-së edhe qysh me mbri me dalu votuesin opozitor nga votuesi i vetëvendosjes kushtimisht? Nuk e mendoj që është ndoshta fokusi kishme qenë qysh na me dalu votusin, po unë mendoj që na duhet me bo dalimin të koncepti i zhvillimit të qeverisë. Mm-hmm. Pra, këtu është qëllimi kryesor pse njerëzit dalin zgjedhje. Pra, nuk është më rëndësi se nga vjen tash ajo votë, po si e ndërtojnë ana që të pakt ose si e ndryshojnë a thjesht të qeverisje. Se ma shumë e kam problemin me mënyrën se si është qeverisje sa thjesht me të qenërit mandat qeverisje, sepse e kuptojmë që këto është në demokraci edhe ndronë, edhe do të vjenë prapë, jemi kritiku ne, do të kritikohen edhe në të armën. Mirë po, që që dalon votusin, une e konsideroj që votusi, i cili e ka përcaktu që të besim, të që këllë leadership, nuk është që ka ndryshu, vetëm është tu, pra, ka të Nisma e pas disa figura të reja, të cilat, sinqerisht, është për mi admiru, sepse nuk është që është një subjekt politik i madhë, edhe që kam pas një interes personal me qenjezit. Mirë po, ka diçka që e vendos politiken ose politikanin tek besimi i një lideri. Edhe unë e kam pa këtë besim.